Komisioni Europian ka miratuar një agjendë të re për rritjet për ekonominë e Ballkanit Perëndimor në periudhën 2024-2027 me financime rreth 6 miliard euro, por një material i detajuar i komisionit thekson se përfitimi i mjeteve monetare do të bëhet kundrejt disa kushteve të rrepta për vendet. Vendet e Ballkanit në proces ndarësimi ku bën pjesë dhe Shqipëria do të mund të marrin para vetëm pasi të kenë arritur disa tregues sasior. Sipas Komisionit Europian, agjenda e reformës do të identifikojë një grup të kufizuar reformash prioritare, të cilat do të shërbejnë si kushte pagese. Pra me arritjet e tyre do të dispersohen fondet sipas një afati të përcaktuar. Komisioni sqaron se kushtet e pagesës do të lidhen me reforma specifike socioekonomike për të çuar para potencialin e rritjes e reformat specifike që lidhen me bazën e progresit gjerimit, duke përfshirë sundimin e ligjit, demokracinë, respektimin e të drejtave të njeriut dhe lirinë themelore. Si kushte për tërheqjen e fondeve nga Bashkimi Evropian do të jetë stabiliteti makroekonomik, menaxhimi i shëndoshit financave publike, transparenca dhe mbikëqyrja e buxhetit, që duhet të plotësohen për çdo disponim të fondeve. Një tjetër parakusht është që Serbia dhe Kosova të angazhohen në mënyrë konstruktive normalizimin e marrëdhënieve të tyre, me qëllim zbatimin e plotë të gjitha detyrimeve të tyre përkatëse që rriten nga gjitha marrëveshjet e dialogut.